Përdoja që të pjede dhe qare Francesca Mazoga, i cili ishte drejtuar si motorit që përfi në aksidentin e pikës të sot me ndodhët në gjenit të rëndë në spitalin Rana de Lezos, në kërën konfirmuar se tash në do të njësët drejt Tiranës për shkak të gjenis së ti të rënduar shëndërësore. Duhet të thënë se aksidentin ndodhët në fshatin Kotër në një rrugë dytësore dhe në fakt mjeti motor që drejtorit për pjede dhe qare poleviste në drejtim të fshatin Daq dhe një këtes duket se edhe për shkak të një shpejtësie më të madhe se ajo për një rrugë rurale, nuk ka konstatuar në këtes një zitor që vinte për balë ti duke goditur atë në pjesën anësore e përpasoj duke përplasur edhe me mekanizmin bujësor që kishte të vendosur zitori, duket këtë përplasje ka qenë mjaft të rënd për të pasi i ka shkaktuar ti plak të rënda, sigurisht mjeti bujësor dhe pa isha që e kishtë të bëndosëm pas ti dhe më njerë, pavarësisht është dërguar më njerë në e spitalit të rënë të lekës, duke se gjenja ti është një aftë rëndë dhe sigurisht të dërguat të e spitalit. Ndërko, policia tashme ka njësu një hetim në lidhe me këtë ngjarje, por duhet përnë se në fakt ka qenë pushpamja munguar e drejtuesit të motorës dhe shpejtësia ti që ka bërë që të përplaset me zëtorin, një bujësor që drejtohet e pikërisht nga Gaspar Daia, i cili sigurisht po merret edhe në pyetje nga policia. Ndërkohë se për këtë aksidentit fatal të mbrëmshëm që humbi jetën një njeri i dy dhe një veçar, pikërisht Bedar Sokoli, duhet të thënë se në fakt parakalimi që ai kishte tentuar të kryente gjatë vizës së tij nga fshati Zemen, nga kryqëzimi i Zemenit në drejtim të banesës së tij që ndodhet në ishull Lezhë, ka qenë fatale, pasi fillimisht ai goditi një tjetër mjet që vinte përballë tij, një mjet Ford, dhe më pas goditi një Forestrat, dhe duket se pikërisht goditja e Forestratës në gomën e majt të saj i shkaktoi edhe asaj përmbysjen e rrugës. Sipas të dhënave që bën në dijen e fakt edhe disi një qaj nuk tjetë vendosur asë rrugën e sigurimit, për të cilin në park duke të është bërë dhe shkaku kryesor i humbje të jetës së ti, ndërko që drejtuesi i mjetit tjetër do dhe të endë në spital, fatmirësisht që është rrezikut për jetën, por që pritet të marrë në pyetje edhe ti për të përcaktuar edhe më shumë dinamikën e këtij aksidenti mjaft të rënd mund të që shënohet natën e mbrëmshme. Pra, shoferi tjetër që ka mbetur i plagosur mbrëmjen e së djeshme, ndodhet jashtë rrezikut për jetën, vjen të marri mjekim në spitalin e Lezhës, apo jo? Aktualisht, ai ndodhet thjesht në spitalin e Rajnat të Lezhës, si që tash jashtë rrezikut për jetën, por sigurisht edhe tashmë ai do të shoqërohet nga policia për të marrë në pyetje dhe dinamikën së kësaj ngjarje, pasi sigurisht bëhet fjalë për një aksident të rënd dhe pavarësisht se ai po lëvizte në kahun e përcaktuar të lëvizjes së drejtimit nga Lezhë në drejtim të Laçit, sigurisht policia do të kryej marrjen e pyetjeve të tij për të përcaktuar të gjithë dinamikën, por edhe për të kryer të gjitha hetimet e nevojshme në lidhje me këtë aksident të rënd. Të falenderoj Gjergj për këtë raportim të drejtë për drejtë.